Shefi ekzekutivit Ramush Haradinaj nuk ka mundur të përmbahet në deklaratat e tij kundër prokurorit të tërhequr Elias Blakaj, i cili po jeton te listat e veteranëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Madje Haradinaj ka vazhduar të ofendoj me termin Hajn Blakajn, duke thënë për më tepër se rasti i tij po rrezikon marrjen e liberalizimit të vizave për Kosovën. Është krejtësisht abuzim me të vërtetën. Është mashtrim, është rrane, çka ka thonë. E kanë dy me marrë këtë falin që e kemi, jem detyru me vendosë kamera, kemë bëhë kosta, kemë shkënzu pare, që më shkëndohë manipulim me lonë, edhe ja kemë dhënë të drejten, edhe për ditë tona, ka najtë në zyre të kriminisit, aty ku punojone në katin tim, ka najtë prokuror, kjo është një hajnë pre, kjo është profesionist, një profesionist, unë jem kohën në për procesi ligjore, nuk flasin profesionistët, na jemi në proces me ma liberalizimin e vizave, na jemi në proces me bind bashkinë ndërkëmtare se kemë në rëndë dhe ligjë, që këtë hajni, më nërë me thonë, në ka qitë në pikë pytje, gjenit, që me marë liberalizimin e vizave, që a i po e kontestonë, për një sistem ligjor. E sa i përket idesë presidentit Thaçi për korrigjim të kufive, Haradinaj ka thënë se presidenti nuk e ka besimin e ti për të hapur tema rreth kufirë të Kosovës. Presidenti Vend ka besimin tim për marrjen e njohjes, pra për biselat për njohjen reciproke me Serbinë. Në tema të kufive e territorit nuk e ka këtë besim, edhe kuptohet që jam pjesë e ose hisedar në një temë të tillë. E pra dhënia e besimit presidentit për fat suveren ka të bëjë vetëm me marrjen e njohjeve. Nëse presidenti Vend shton një temë të tillë, nuk e ka shtruar në emër timin. Jo, as timin, as grupit parlamentar, as partisë politike që përfaqësoj. Kreu i qeverisë ka ironizuar me partitë opozitare Vetëvendosjen dhe LDK-n, për të cilat thotë se janë opozitë të dobët. Edhe unë jam i pakënaqur me punën e tyre si opozitë. Shumë opozitë dobët janë. LDK sidomos, VV mos flasim. Ne oni vazhdojmë mos pajtimet që i kem, po edhe punët i kryjmë, ashtu si e shihni, sot kem pas një mbledhje qeverisë me 24 tema. Shumë një qapë e qereve, shumë më nëshi për jetën e qytetarëve tonë, ka vazhdojmë me punë, nuk e shohim problematik këtë iniciativë tyre. Haradinaj nuk ka dashur të komentoj deklaratët e Sulejman Selimit, duke ditur se ai është duke vuajtur dënimin e tij, derisa ka thënë se sa i përket listave, për të do të vendoset pas procesit të rregullt ligjor. Kamishi është edhe çishën. Po.